Gjatë mbledhjes së task force-s së turizmit në Pogradec, ministri Klosi deklaroi se subjektet nuk kanë respektuar kuotën 20% për plazhet publike. Ai premtoi se nuk do të lejohet kurrësi zaptimi i plazheve, teksa ajo që u bën në Durrës me një aksion për lirimin e hapësirave për plazhe publike do të vijojë edhe në gjithë pjesën tjetër të Bregdetit, si edhe në Pogradec. Klosi shtoi se jo vetëm që nuk është zbatuar ligji nga sipërmarrësit, por edhe bashkitë nuk kanë bërë monitorimin e duhur të gjendjes. Për të garantuar që sezoni i ri do të jetë një sezon i cili padyshim do të ketë vlerat e sezonit të kaluar dhe do të ketë shifrat dhe numrat e sezonit të kaluar, por na duhet që ky sezon i ri të jetë në standard më shumë se sa viti i kaluar. Në cilësinë e shërbimit, në prodhimin e më shumë punësimi dhe mirëqenie për komunitetin, por natyrisht në respektimin edhe të cilësisë edhe të shërbimit. Në kuadrin e kësaj task force që ne jemi gjithë bashkë këtu, ne do të kuptojmë se ku i kemi problemet. Pasi turistët na vinë, numri është shtuar, na duhet na vë para disa përgjegjësive. Çfarë po bëjmë ne institucionet shtetërore që ky sezon të jetë i sigurt, të jetë i pastër, të jetë i qetë, të jetë i mikpritshëm. Ne mbështesim biznesin, por interesi publik është i parë. Dhe vetëm tre kulla vërtetimi kemi sot në Pogradec për ruajtjen e jetës qytetarëve që bëjnë sezonet turistik në liqenin e Pogradecit. Dhe vendimi i kryeministrit është i qartë, asnjë subjekt nuk mund të shtrojë aktivitetin e tij pa pasur një vërtus plazh. Pjesë e takimit ishte edhe ministri i biznesit dhe sipërmarrjes Eduard Shalci, i cili tha se do të ketë një vëmendje të shtuar tashmë për Pogradecin, shërbimet dhe cilësitë. Jemi shumë të vendosur tashmë që të vijojmë kapitullin e ri që kemi hapur për Pogradecin, në njëra me investime, dhe nga tjetër duke përmirësuar cilësinë e shërbimeve. Pjesa e sigurisë në drejtim të jetës, të pronës, së qytetarëve është e garantuar dhe nuk kemi pasur asnjë lloj shqetësimi. Pushtetin, Kolonjën, Korçën, Maliqin dhe për gjithë zonën e tjetër. Jeni në pikun e sezonit turistik dhe mund të themi me kënaqësi që realisht po ecën çdo gjë në bazë të gjithë standardeve pritshmërisë që kemi pasur për zhvillimin e turizmit. Numri i turistëve që frekuentojnë qarkun e Korçës është i njëjti afërsisht me numrin e vitit të kaluar. Mund të them me kënaqësi që çdo gjë është zhvilluar sipas standardeve. Konkretisht në Pogradec vetëm 14 nga 50 subjekte zbatojnë ligjin për hapësirat publike. Klosi Mëtej tha se vendi ka aktualisht më shumë turistë se një vit më parë, por pranoj gjithashtu se nevojiten më shumë shërbime.